Një deklaratë e jotja në përputhen, kur isha si opinioniste, në lidhje me vështirësit që ke pasur kur ke qenë e vogël dhe marrëdhënien që kishe me babin tënd. Po. Pse vendose të flasësh, ti ke qenë gjithmonë shumë e mbyllur, nuk e folur për marrëdhënien tuaj. Po aty në atë moment dukë sikur patë një dëshirë të tregoje diçka. Mendoj, Aulona, ne jetojmë në një shoqëri që gruaja rrihet vëndçe, në një shoqëri maskiliste, dhe sa herë më është dhënë mundësia për të folur për të drejtat e grave dhe dhuna ndaj gruas, kam dashur jap gjithmonë mesazhet nga eksperjenca ime personale, nga familja ime, nga fëmijëria ime. Dhe ky rast ishte një rast konkret që gjeta hapësirën, duke qenë se përputhen diçet goxha, ka një audiencë të frikshme, ka një orar mbas diteje që gratë i kanë në shtëpi të gjitha dhe mbi të gjitha e vura re që ndiqnin gratë sepse s'ka ngel grua dhe sanitare, pallatesh, korridoresh, dyqanesh, që pam folur, me thënë, gratë amvisa dhe gratë e thjeshta, mbi të gjitha që shifnin, që në fakt ato janë shkalla e parë e prekjes së këtij lloji fenomeni. Dhe gjeta fiks vendin e dur për të folë. Mendova se ishte një gjë e mirë që bëra. Nuk u mendove, dhe kur pemë mbrapa impaktin që pati dhe faktin që... E kisha të logaritur. Nuk bëja si gjë pa editur se si do shkoj. Kur mendon fëmirin tënde? Kur mendon fëmirin tënde, cilat janë kujtimet që të vinë në mendje? Si do ta... Well, unë nuk do doja të flisja për këtë pjesë, se tashi, o, psikolog, më falë. Psikolog nga fëmiria e nisë. Ta i bari që do pim kur do shkojnë se u bëra për të pirë. Në pas kësaj do shkojmë direkt të pim. Kujtime të fëmiris. Atere, unë duat jap një mesazh të gjitha zonjave dhe grave që nëse nuk ndihen mirë, mos ta mendojnë opinionin, se durojnë në shtëpi, të rinë me burrat bashkëshorë të dhunshëm, për shkak të opinionit. Në rastin konkret timin, unë nuk dua të gjykoj keq ti mat, shpirtit ju preht në paqe, sa i nuk jeton më, kam ndruar jetë kërën kam qënë 13 vjeç, mua prindrit më janë darë kërën kam qënë 8 vjeç, dhe mbrapa, babi ndroj jetë kërën isha 13, po babi im, si që kam thënë dhe tek përputhën, kam ndruar jetë nga tumori në kokë. Kërë ka qënë 19 vjeç, është hedhur me palosje në det, nga shkëmbit, unë ati i njaj për not, për këto të hedhë me këshu me palosje, me këshu me not, me skeme, si ren, këshu ati i njaj unë për not. Po, po. Dhe, po, unë nuk hidhëm nga shkëmbit, se absolutely not. është hedhur nga shkëmbin të dhërmiut, dhe deti ka qënë me shkëmbin në nujora aty, dhe i ka përplasur kokën, kur ka qënë 19 vjetë që i matë, ka qënë vitet, do me thënë, nuk e di, 70, 80, sa mund kënë qënë, se me bë kalkulime tanim. Edhe nuk ka patur atër aparatura, që ti thonin që Kristo shiko se të shplasur një vend këtu në tru. Babi ka qënë në gjëndje ko me 5 dit, në atë mosh, kur ka ndodhur ajo gjë, mbrapa e ka ri për të rirë veten, ka ri marë veten, ka qënë mirë, dhe është njërë me mamin tim, kur ka qënë 38 vjeç. Shumë vite mbrapa. Por me kalimin e kohës, ajo vena që aje kishtë të përplasur, ju mblodh, ju bë tumor femër. Dhe kjo gjë jep të agresivitet të pa kontroluar, kështu që absolutisht nuk dua për këtë dosë, më ka ndalë njerë në mas të mesajit të përputhën, më ka ndalë një burë në rrugë, një burë i vjetër. Në mund të lagja ime, edhe më tha, zënjush latin, tha, po, i tha shumë, më falë, është ta që po të bezdisë, unë jam miki babit tënë, dhe nuk më vjen mirë, tha, që ke folur ashtu diku në media, tha, për babit tënë, a i linë të kokon për ty, më tha. A ishte i që mundu më basteje. Dhe mua kjo gjë më bërë të ndihem like shit, mos ta them shit, unë djeva shumë keqë. Edhe më duhet atë citoj që reagimet edhe ekspresiviteti ti me ti ka qënë pasoj, jo se ka bërë me logik të plot edhe me ndërgjegje të plot, ka qënë ekspresione për shkak të sëmundjes, të kesh tumor në kokë, nuk e di a di njeri që është, mos ta ketë njeri në botë, e mos e provoft njeri në botë, kështu që nuk është se ka qënë vetë vetja. Por, ka qënë si ka qënë, këtu janë kujtimet të mija,
kiritis. So, është një lloj paradoksi, sepse Roza Lati është një gotë shumë e qeshur, jam kaq solare dhe kaq e qeshur, dhe brënda vetës kam një kalat të zez, të frikshme, me kujtime të çuditshme, që jam një kompleks i çuditshëm si krijesë, unë, flas për Rozën, si krijesë, edhe unë jam e çuditshme. Do me thënë, fëmiria ime ka qënë shumë paradoksale, sepse kisha të bëja me një mama artiste, ka qënë periudha mami, koha e stradës shtetit, koha e Vasilaj Vangjeli, ato ishin yjet atere. Kozma Dushi, Francesc Radi, Med Bega, me thonë ishte epoka e tyre. Dhe Rita ka pas idhuj në atë kohë e adhuronin, dhe ndërkohë, brënda në shtëpi ishte një situatë komplet ndryshe. Dhe ishte një paradoks, unë jam rritur me një... Dy bot të çuditshme, skaj ekstrem, se ti mund të kesh, me thënë, ka familje që mund të kenë, janë fatkesish pjesë e dhunës familjare, po ka një nën të urtë, një nën pasive, një baba agresiv, dalin nga shpia, nuk i njef njeri, nuk i di njeri, kusë unë sa dilin nga shpia, ndalonin njerëzit mamin t'i kërkonin autografe, sepse atëri s'ka pas selfie, ka qenë autografe. Baj mënd, kur kam qenë 5 vjeqe, do shkoni me mamin blinin buk, si me thonë nga këtu, deri tek fillimi malores, se kishin si dishez rrugën për këtu, tek to kapanone, deri aty lart, dhe ishtë në shkon të 20 minuta, dal njerëzit e fole, pyte dhe Rita e qeshur që jep të mua bet njerëzve, falim deri të mirë nga shpia ju si jeni mirë, edhe autografet, edhe u mërzitësh, a nuk dal më me ty, ja bëja, e vogël, i maj men të gjestet mi, nuk dal më me ty, a, dhe ndërko futeshim në shpi dhe ishte situatë komplet ndryshe, skena që unë nuk duat flasë, më kujtoj e taj zotëria që më ndaloj në rrugë, shu që... E ke gjithë të drejten për të më sëllur. S'kam pëse të përmonë që skena që më kam pasyt. Absolutisht jo gjyra skena nga cmime seksuale, absolutisht jo, sepse këto emisione, që janë këto emisione që bëjnë demaskime, në zjerin baba i kap gocën e këshë mua bete, shu që në rrasin tim nuk ka të bëjfare me këto, kur themun... Ato skena që më kam parësit nuk kanë bëjfare me këto, është konkretisht të impulset e dhunës të timati. Kështu. Ato kanë dikuar dhe që ti tjesh kjo Roza e mërkulluash me që jesot, pësaj? Mendoj fakti që jam kjo karakter që jam, kjo shkatësi që kam, ka të bëj me jetën që kam kaluar. Për shumë, ku kam qënë 7 vjeç, diçka, kisha kuptuar që po të qaja unë, mami hanë të dru, pëse qanë kjo, si e nën e mirë ti, më kuptonë, edhe kur qaja, shkoja në banjo, para pasqyrës, dhe i qeshja vetës me zorë para pasqyrës, se thoja, po të qesh tani me zorë, kur të dalë në banja, babi nuk do e kuptoj që unë isha duke i qarë. Ndërko t'i ku qanë skuqesh, bufatesh, ke parasysh, skuqen sytë, kuptojsh,